Kryeprokurorja e përkohshme Arta Marku ka vepruar sipas ligjit në shkarkimin që i ka bërë drejtuesit të prokurorisë së krimeve të rënda Besim Hajdarmataj dhe në emërimin e zëvendësuesës së tij. E këtij mendimi është nën kryetarja e parlamentit Vasilika Hysi, e cila e ftuar në emisionin 7+5 në Vision Plus tregoi edhe ligjin mbi të cilin Arta Marku është mbështetur. Ajo ka për detyrë dhe të drejtë të bëjë emërime të përkohshme. Emërimet e përshtatshme i ka Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Ligji për statusin e gjyqtarit dhe prokurori i jep të drejtë të menaxhojë institucionin me qëllim që të ketë eficiencë dhe mbarvajtje. Derisa zgjidhet Këshilli i Lartë i Prokurorisë, prokuroria e përgjithshme ka të drejtë për mbarvajtjen e institucionit. Ajo e lëviz, ajo nuk e ka hequr nga puna, nuk ka ushtruar ndonjë mas disiplinore, sepse ai vazhdon të jetë prokuror në prokurorinë e krimeve të rënda. Lëvizjen e ka motivuar për t'i dhënë më intensitet. Ajo ka hequr rolin administrativ, drejtimin e prokurorisë. Ai është funksion. Zëja Hysi theksoi edhe nevojën e një nxitimi nga organet e vettingut në mënyrë që të ngrihen sa më shpejt institucionet e reja të drejtësisë. Spaku dhe BKDH-ja Noli është e thënë shumë qartë, po nuk u ngrit Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Nuk mund të ngrihet spaku, po Këshilli i Lartë i Prokurorisë po vetojnë kandidatët. Doja shumë që ju këtë pyetje t'ia bënit përfaqësuesit të shtypit në organet e vettingut. Ju e dini që organet e vettingut kanë një përfaqësues të tyre që duhet mbajë marrëdhëniet me publikun dhe të bëjë transparencën e aspekteve administrative, nuk them të dosjeve, megjithëse seancat dëgjimore janë seancat e gjykimit janë publike, do ishte mirë se un kam shumë interes të di kur do t'i kemi gati kandidatët me qëllim që të mbledhen mbledhjet e përgjithshme dhe të fillojë procesi. Afatet për ngritjet janë tek kaluar. Në parlament ndërkohë po mbyllen ligjet e fundit që do të kompletojnë paketën e reformës në drejtësi, pasi të diskutohen në komisionet parlamentare.